Një pyetje ime të thjeshtë, dua të ketë ujë lepenci në dimër? Jo. Jo. Ma mira. Mund të sjellë telashe. Pra, sa ka ujë lumi tash? Dhe pjesa e lumit është në gypat që vazhdon. Çka na sjellin gypat? Pra gypat na sjellin rrymë elektrike. Po qatë, po lejnë, po piskatë. Ne kemi dhe gjurmët, apo? Sa bukur duken këto gjurmë të varra. Ekspozita moderne. Mund ta quaj këta vërtet ekspozitë moderne. E lumi, këto lumi. Ekspozita moderne e vajton lumin shumë mirë, lumi hec, hec, e hec. Ishte një herë një lumë, ishte më e madh se sot apo, dhe kishte me vete gjithçka. Ja këto gjurmët çka mbeti që kishte. Se shpresova se do të bëhet akull, por ende nuk u bë akull. Pra vazhdojmë çdokund është ekspozitë moderne. Pres për akull. E provojmë është akull. Hup. Na kanë akull. Ku ku kanë akull, pasha zotin. Nuk thet, ja. Nuk thet. S'e theva, s'e theva, met akull. Ura. Uj, akulli, pak akull. Mendoj andej nuk do të kaloj në kamp, po do të kaloj në urë. Këtu nuk ka akull, këtu nuk ka ekspozitë, as moderne, as pa moderne. Këtu ka rrugë një pjesë e trashëgimisë së lumit ku hec. Hmm? Hec. S'po ta mamaja që hec pa hec. Pak ma larg këtu që shifet pjesë të ujë që hec. Këtu jemi te restoranti afër Krojt. Dritat janë këtu te restorant Kroi, me sa shof është në punë apo nuk është me drita shihet se janë është aktiv. Po jam këtu te Kroi, restorant Kroi. Jam këtu në oborrin e restorantit. Pra restorant Kroi. Besoj se donator të ri apo ka pushim nuk di më shumë flas. Një nga vendet e preferuar të mia, restorant Kroi. Pra, ju përshëndes dhe uroj një mbrëmje të mirë nga gëzimet e mia me të parin 2026.